Geraldia e Havanës. Mirëserdhët në Havana. Unë jam guida turistike Camilo dhe sot unë do t'ju tregoj një histori shumë të veçantë e cila flet për këtë vend. Pra, le ta lëmë Merën të këndoj këngën e saj dhe të tregoj histori në kohëra të shkuara. Le të fëshfërijë ajo gjethet, sepse në dashurinë e vërtetë ne besojmë. Pra mbyllini sytë dhe më lini t'ju kthej pas në kohë. Viti 1537. Mbreti Karli I parë i Spanjës u impresionua nga guximi dhe trimëria e Don Fernando de Sotos, një eksplorues spanjoll, strateg dhe pushtues, dhe emëroi atë general i përgjithshëm i Kubës dhe i Floridas. Pasi u kthye në Spanjë i pasur dhe i famshëm, ai ra në dashuri me Isabel de Bodavian, vajzën e Pedro Arias Davilas, një pushtues tjetër i famshëm me të cilin de Soto filloi sulmet e tij. Të dy ishin të pandar nga njëri tjetrin dhe shumë shpejt u martuan. Don Fernando dhe Isabela mbërritën në Havana të Kubës dhe u vendosën në një kështjell, ku generali mori në dorëzim postblokun për të ruajtur xhirin dhe për të mbrojtur qytetin nga sulmet e piratëve dhe kusarëve që në atë kohë ishin të shpeshtë. I dashur, pse po e shikon detin me kaq mall? Unë jam eksplorues e dashur. Gjithmonë më ka thëritur deti, sikur do të më thotë se kam ende shumë vende për të zbuluar edhe për të shkelur me këto këmbët e mia. Nuk do të lejoj të shkosh askund. Kur? Nuk mund të jetoj asnjë çast pa ty. Dhe as unë pa ty e dashura ime. Por këtë gjë nuk mund të ta premtoj dot. Deti është dashuria ime e parë. Nuk mund të harroj, por kjo nuk do të thot në asnjë mënyrë se unë të dua më pak. Çfarë do që të jetë, nuk do të lejoj kur që të ikësh. Fladi i kripur i oqeanit, teksa u përkëdhelte flokët, u përshpëriste të dashuruarve. Isabela nuk mund ta dëgjonte. Madje askush tjetër, përveç Don Fernandos, që e dinte se shumë shpejt do të vinte një ditë kur detyra do të athëriste, dhe ai do të duhej të nisej në lundrim, duke lënë pas gruan e tij. Dërsa ata të dy shikonin siluetat e velave të anijeve në port, Don Fernando i buzëqeshi gruas së tij, gruas që e donte aq shumë. Ai ndjehej i sigurt dhe i mbrojtur në shoqërinë e saj. Por shumë shpejt do të ndryshonte rrjeta dhe fati kishte rezervuar një drejtim të pafat për të dy të dashuruarit. Generali i përgjithshëm, ka mbërritur një lajmëtar me lajme nga mbreti i Spanjës. Silleni atë këtu. Zemra e Don Fernando u troth paksa, sepse ai e dinte se çfarë mesazhi do të merrte nga mbreti. Generali i përgjithshëm Don Fernando de Soto, madhëria e tij mbreti Karli I parë, e ka pranuar kërkesën tuaj për të nisur në lundrim për në Amerikën e Veriut për ekspeditë. Prit. Kërkesa jote? Don Fernando e kishte harruar ambicien e tij për të eksploruar Amerikën e Veriut, madje kishte harruar edhe kërkesën që i kishte bërë mbretit për këtë. Shikoni, unë... Kjo ka qënë para shumë kosh dhe unë e kisha harruar fare këtë gjë. Çfarë ka thënë tjetër mbreti për mua? Mbreti do që ju të niseni me njëherë, por një ekspedit 4 vjeçare. 4 vjet? I turpëruar, Don Fernando nuk e shikte dot më gruan e ti dhe uli kokën. Faleminderit që më solle mesazhin. Thuaj mbretit se do të nisem shumë shpejt. Lot po rridhin nga sytë e Isabelës, teksa ajo po dilte nga dhoma. Atë mbrëmje, ndërsa Isabela po qëndronte të tekulla duke luftuar me emocionet e saj, Don Fernando ju afrua për krah. Për një çast, ai nuk tha asgjë, edhe shoqëroi gruan e tij në vështrimin e saj. Por pastaj, më fal që harrova të ta tregoj kërkesën time që i kisha bërë mbretit. Të të them të vërtetën, edhe unë vete kisha harruar këtë kërkesë. Isabel, pa më shiko pak. Unë të dua pranë deri në frymën e fundit. Ti ajo që më plotëson.
Nuk do doja të kaloja asnjë çast të jetës pa të të pasur pranë, sepse je bota ime. Atëherë mos më lër vetëm. Po ti ke që gjithmonë krenare për mua, apo jo? Ti re në dashuri me mua për shkak të trimërisë time dhe të përkushtimit ndaj kurorës spanjolle. Dhe tani, ti kërkon që unë të tërheqem? Atëherë më merë me vete. Ti e di që unë nuk mund të të marë. Krat janë të rezikuara në udhëtime kaq të gjata në përdet. Mund të smuresh dhe unë nuk mund të lejoj këtë gjë, por të premtoj se do të kthehem shumë shpejt. Më premton? Po, të premtoj. Dhe kur të të marë mali, mjafton të vish këtu dhe të shikosh horizontin. Era do të ma sjell aromën tënde tek unë në anën tjetër të botës. Dhe shumë shpejt, një ditë, unë do të kthehem tek ti. Dhe po të ndjeshe vetmuar, vetëm shiko hënën, sepse ajo po na shikon të dyve. Përcilja mesazhin të ndritës së saj ngjyrkremi dhe unë do të shytem në ndriçimin e saj, i cili do të mbartë mesazhin tënd. Isabela mbylle syt edhe e përqafoi burrin e saj, pa e ditur as pak atë që do të vinte më pas. Dhe kështu, në 12 maj 1538, Don Fernando de Soto u nis nga Havana me ushtrinë e tij për një ekspeditë kontinentale 4 vjeçare me ndihmën e 7 anijeve të mbretit dhe me 2 karavela. Me tonelata pajisjesh dhe armatimesh të rënda, ekspedita kishte 600 burra, 24 pricërinj, 9 anije dhe 537 kuaj, bashku me shumë furnizime ushqimore. Ndërkohë, Isabela e dëshpëruar, që tani ishte guvernatore regjente e Kubës, përshëndeti burrin e saj, teksa shikte anijet që largoheshin gjithnjë më shumë larg bregut. Këtu po rinda jo? E po, diku këtu, po. E pastaj çfarë ndodhi? Pastaj filloi ta marr malli. Si pasoj e një pritje shumë të gjatë. Isabel de Bodavia, që tashmë ishte gruaja më e fuqishme në zonën e Amerikës, qeveriste ishullin me guxim dhe me përkushtim. Ajo i kishte premtuar burrit të saj se do të kujdesej për të. Dhe këtë premtim nuk do t'a shkelte kur. Por zemra nga në njerë është e çuditshme, apo jo? Sepse ajo kapet në atë që ne dua më shumë dhe kapet me një forcë shumë të madhe. Muaj kaluan dhe shumë shpejt Isabela filloj të pushtoj nga ankthi. Ajo kishte shumë mall për burrin e saj dhe filloj të rinte gjithnjë më shumë në majtë kullës. Po ta ndjesh aromën time dhe rrahjet e zemrës, ta dish që jam e fort dhe unë të pres çdo minut që kalon. Kthehu shpejt sepse kam mall. Kthehu shpejt sepse të dua. Muajt kaluan dhe Don Fernando de Soto shkoi në vende të ndryshme, aty ku sot shtrihen Shtetet e Bashkuara, duke kaluar Georgian dhe Alabaman, ku ai zbuloi edhe lumin Mississippi. Thuhet se në atë kohë, na ishte një legjendë që thoshte se shatrëvani i rinisë së përjetshme mund të gjendet afër lumit. Dhe Don Fernando do të ta gjente këtë thesar të paçmuar, sepse ai do të ishte thesari më i madh për mbretin dhe do të jepte fund ekspeditës së tij. Duhet që ta gjejmë shatrëvanin e rinisë, madje me çdo kusht. Unë dua të kthehem te gruaja ime. Por zotri, ne nuk e dim fare se ku mund të ndodhet ai. Atëherë duhet që ta gjejmë. Kjo është ajo që bëjnë eksploruesit. Por eksploruesi Trim nuk e gjeti shatrivanin e rinis. Dhe për më keq, më 21 maj 1542, atë e zuri jethe, e cila rezultoi fatale, sepse ja mori jetën. Në momentet e fundit, para se të vdiste nga zemra e thyer, Don Fernando de Soto kujtoi dashurin e jetës së tij. Dërsa një pik loti rodhi nga bishti syrit të tij, një fladi lehti për këdheli fytyrën. Dhe tek ai lot, ai ndjeu aromën e gruas së tij. Me një buzëqeshje, ai mbylli syt në bregun perëndimor të lumit Mississippi, duke u larguar përgjithmonë nga kjo botë. Po, çfarë ndodhi me Isabelën në shkret? Ah, Isabela,
Isabela e kishte të vështirë të mësonte lajmin se burri i saj kishte vdekur në tokat e largëta edhe nuk do të kthej më kurrë në shtëpi. Kështu që ajo vazhdonte të priste, e të priste, e të priste. Dhe kështu ajo kaloi një vit e ulur në kullën e kështjellës së saj. Duke parë horizontin mbi qirin e Havanës, ajo shpresonte për ndonjë shenjë të kthimit të burrit të saj. As nuk hante, edhe as nuk pinte, dhe kalonte pjesën më të madhe të ditës në kull, duke vëzhguar horizontin me shpresë se do të shihte siluetën e ndonjë anije që do t'i kthente asaj burrin e saj. O hën, shoqe besnike e qillit të natës, po aq besnike sa dashuria ndërmjet meje dhe burrit tim. Po, burrit tim, që është përtej detit, larg meje, un kam një mesazh për të. Të lutem, çoja nga ana ime. Po e vendos mesazhin tim në dritën tënde si qumësht. I thuaj që nuk e përballoj dot më pikëllimin. Un nuk mund ta shoh, por ti sigurisht që po e shoqëron atë. Të lutem, çoja mesazhin tim. Po vdes për ta parë dhe një herë. Por ania e Fernandos nuk erdhi kur. Edhe në vend të saj, erdhi lajmi i vdekjes së Fernandos. Jo! Isabela e shkret nuk e përballoi dot. Edhe vdiq me zemra e thyer. Ishte viti 1526. O, sa e trishtueshme! Prisni! Historia nuk ka mbaruar akoma. Sepse Isabela është ende gjallë, edhe pashtu edhe shpresa se burri i saj do të kthehet një ditë. Çfar? Oh, shikoni pra. I prekur shumë nga kjo histori, skulptori Geronimo Martin Pinzon bëri një statuj. Statuja ishte në formën e një ertreguesi, e cila që nga fillimi i viteve 1630 ndodhet në pikën më të lartë të bastionit verior të kështjellës së ushtrisë mbretërore. Kjo është statuja e Isabelës? Po, gruaja që mban kokën lartë dhe shikon drejt horizontit është ajo. Statuja ka marrë emrin Giraldia e Havanës, e frymzuar nga El Gilardio, që ndodhet në katedralen e Sevilljes. Por, ajo që shihni sot në majtë të kullës mbretërore është një kopje. Originali u rrëzua nga një uragan i fuqishëm që goditi ishullin më 20 tetor 1926. Sot, pasi është restauruar dhe pasi e ka shpalosur shkëlqimin e së shkuarës së saj, statuja gjendet në muzeun e qytetit. Gjithsesi, kopje ose jo, kjo është mënyra se si Giraldia na kujton sot mbi fatkeqësitë e saj dhe qëndron e qetë në mbrojtje të Havanës. Ndoshta Hernandoja nuk ka vdekur, dhe ndoshta disa nga udhëtarët nga tokët e largëta do t'i sjellin asaj lajmet e shumëpritura me endje, të cilat do t'a ngushëllojnë Isabel de Bovadian. Disa njerëz thonë se ka raste kur ajo ulsyt edhe shikon për burrin e saj mes fytyrave që kalojnë nëpër qytet. Ua, faleminderit shumë, Camilio. Të historinë nuk do t'a harrojmë kur. Ishte kënaqësi. Tani, po ju tregoj vendet e tjera të bukura të Havanës.